Arrestohet ditën e sotme në Fier një 43 vjeçar me qëllim ekstradimin drejt Italisë në operacionin e koduar Operacionale 74 nga Drejtoria e Forcës së Posaçme Operacionale. I ndaluari Elvis Ziu, i njohur edhe me emrin Renato Ziu, banues në Fier, ishte i kërkuar nga gjykata e Caltanissetës në Itali, që më 1 shtator 2025 kishte lëshuar ndaj tij masën e sigurisë arrest në burg për disa akuza. Në njoftimin e policisë thuhet se policia e shtetit vijon operacionet nga Drejtoria e Forcës së Posaçme Operacionale për lokalizimin dhe kapjen e shtetasve në kërkim ndërkombëtar. Finalizohet operacioni koduar Operacionalia 74. Kapet në Fier dhe arrestohet me qëllim ekstradimin në Itali një 43 vjeçar i akuzuar si pjesëtar i një grupi kriminal që trafikonte lëndë narkotike. Strukturat e Drejtorisë së Forcës së Posaçme Operacionale në DPPSH, në vijim të operacioneve të njëpasnjëshme për kapjen e shtetasve të shpallur në kërkim ndërkombëtar, finalizuan operacionin e koduar Operacionalia 74, gjatë të cilit u kap në Fier dhe u vu në prangar shtetasi EZ alias RZ 43 vjeç, banues në Fier. Ky shtetas ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar pasi gjykata e Caltanissetës, Itali, me vendimin e datës 01/09/2025 i ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për veprat penale, trafikimi lëndëve narkotike dhe grupi i strukturuar kriminal. Interpol Tirana në bashkëpunim me Interpol Romën do të kryejë procedurat për ekstradimin e këtij shtetasi në Itali.